jam rikthyer në studio është koha tani për bisedën e parë që se policia e Kosovës ka qenë njëra prej institucioneve më të përfolura dhe gjithsesi me disa suksese të arritura dhe ne në momentin që ndihemi të pasigurt pothuajse kemi derën hapur të drejtohemi aty. Si ka qenë viti për policinë e Kosovës, cilat janë masat që do të ndërmiren për të ofruar siguri sa më të madhe për festat e fundvitit? Kam të ftuar bashkëpunëtorin tashmë të mirë njohur tonin, është zotëri Daud Hoxha, zëdhënësi policisë së Kosovës. Përshëndetje e mirë se ardhë, zotëri Daud. Përshëndetje edhe juve, faleminderit shumë për ftesën. Je mirë se ardhë, si çdo herë tjetër. Do doja të di si ishte dita e fundit, nëse keni mbyllur këtë vit sa i përket punës për juve sot. Po mund t'ju them që ne, si zyrtar policor, nuk e kemi ndonjë orar të rregullt me të cilin duhet të përfundojmë sot, për arsye se nevojat e qytetarëve për të pasur një siguri të përgjithshme vlejnë edhe tashtutje dhe mund t'ju them që ne jemi aktiv edhe në këtë periudhë, domethënë edhe do të punojmë rregullisht edhe gjatë vikendeve me zyrtarët tonë për të garantuar një siguri të përgjithshme. Po, për sigurinë dhe të tjera do flasim ndoshta pak më vonë se çfarë do t'ju ofroni qytetarëve për festat e fundvitit, por si ka qenë viti për policinë e Kosovës? A e keni përmbyllur, a e keni marrë raporte tashmë dhe të gjetura që keni? Po mund t'ju them që viti që po lëm pas karakterizohet me një përkushtim të madh të zyrtarëve të policisë së Kosovës në ofrimin e sigurisë publike, forcimin e bashkëpunimit me qytetarët si dhe me institucione në përgjithësi. Dhe ne për objektiv kemi pasur, domethënë, parandalimin e dukurive negative në përgjithësi, luftimin e krimit të gjitha llojeve, duke përfshirë krimin e organizuar, korrupsionin, krimet ekonomike dhe gjithashtu edhe luftën kundër terrorizmit, që është një problematikë e cila po paraqet një sfidë edhe për vendet e tjera të botës të rajonit. Gjithsesi, do të ndalemi pak tek ku ka pasur progres policia e Kosovës këtë vit, cili është arritura më e madhe. Po, si që potencova, policia e Kosovës ka pasur si objektiv kryesore garantimin e sigurisë përgjithshme për qytetarët tonë, pastaj krijimin e një ambienti të qetë dhe të sigurt dhe funksionimin normal të institucioneve shtetërore. Dhe mund t'ju them që përveç realizimit të detyrave, objektiva tona, ne kemi pasur edhe një sër aktiviteteve në funksion të krijimit apo angazhimit të zyrtarëve tonë në asistencë edhe nda institucioneve tjera shtetërore. Dhe mund të them me përgjithësi të plotë se policia e Kosovës gjatë këtij viti që po lëm pas ka arritur që të realizojë objektivat kryesore të saj. Po. E thatë edhe pak më parë se keni arritur bashkëpunimin me qytetarët, do thotë të mrini një bashkëpunim mes tyre. Sa janë mjedisuar qytetarët, sa kanë qenë bashkëpunëtor me juve, sa kanë raportuar rastet kur ata kanë menduar që jeni përgjegjës ju për të ndërhyrë? Sa i përket bashkëpunimit me qytetarët, mund të them që ne qytetarët e Kosovës i kemi partnerin kryesor me të cilin kemi bashkëpunim të rregullt aktiv dhe mund t'ju them që ata çdo herë na kanë ndihmuar në identifikimin dhe zbulimin e veprave të ndryshme kriminale dhe besoj që kjo do të mbetet edhe në të ardhmen një veprim i cili ne do të ruajmë bashkëpunimin që kemi pasur me qytetarët. Ju e dini që shpeshherë policia e Kosovës ka pasur aktivitete të ndryshme të cilat në bashkëpunim edhe me qytetarët ka arritur që të ketë rezultate pozitive. Janë bërë gjatë vitit që po lëmë pas, janë bërë edhe vlerësime për policinë e Kosovës, ju e dini qoftë nga mekanizmat ndërkombëtar edhe vendor, dhe kemi parë që policia e Kosovës është vlerësuar si mjaft e besueshme, mjaft transparente, dhe këtë e kemi arritur falë bashkëpunimit me qytetarët tonë. Po, edhe ky vit është përmbyllur me disa viktima të bëra, do thotë, si ato aksidentale, por gjithsesi edhe me armë të zjarrit dhe krejt kjo duke pasur armë nëpër familjet e tyre. Ne e dim që duhet leje e veçantë për këto armë. Do doja të di çfarë ka bërë policia e Kosovës në këtë rast. Mund t'ju them që në bazë të raportimeve që kemi marrë deri në këtë periudhë, policia e Kosovës, për shembull, gjatë kësaj faze ka evidentuar rreth 46.857 raste, prej të cilave, domethënë, 32.694 janë klasifikuar si vepra penale, ndërsa 14.163 janë klasifikuar si kundërvajtje dhe raste të natyrave tjera. Mund t'ju them që në këtë periudhë policia e Kosovës ka arritur që rreth 70% të këtyre rasteve të zbuloj dhe këtë natyrisht në bashkëpunim edhe me qytetarët.
Gjithashtu aktivitete tjera të theksuara të policisë Kosovës, të cilat ndërlidhen me ndërmarrjen e masave dhe veprimeve aktive, mund t'ju them që ne gjatë kësaj periudhe të vitit kemi ndaluar rreth 3085 persona të dyshuar për aktivitete kriminale dhe në këtë kontekst, në këtë fushë veprim, janë arrestuar rreth 13000 persona të dyshuar, janë konfiskuar, si që përmendet edhe ju, armët dhe municionet gjithashtu paraqesin në vazhdimësi një rrezik për qytetarët tonë. Ne përmes operacioneve të ndryshme kemi arritur të konfiskojmë 1230 armë të llojeve të ndryshme, si dhe rreth 25000 municione të llojeve të ndryshme po ashtu. Si që përmenda edhe më herët, ne kemi ofruar edhe asistencë për institucionet tjera, të cilat kanë pas nevojë dhe mendoj që vlen të potencohet që ne kemi menaxhuar gjatë kësaj periudhe të vitit edhe rreth 240 protesta, tubime apo aktivitete tjera të cilat janë zhvilluar nga qytetarët për çështje të ndryshme, qoftë ekonomike, politike apo sociale. Po, të ndalemi e thyrjet, vjedhjet e të tjera ka që njëra prej dukurive që ka karakterizuar edhe këtë vetë në veprat të cilat ju i përmendet kriminale, a hynën në atë listë dhe këto veprat e tila ku keni arritur të arrestoni apo dhe? Gjithsesi edhe në rastet e vjedhjive, mund thëmë që ne në kuadër të strukturës përgjithshme kemi edhe drejturit rajonale dhe stacionet apo nën stacionet përkatëse në përzonat e përgjithsisë respektive, dhe mund t'ju them që pavarësisht që rastet e vjedhjeve janë shqetësuese, ne në vazhdimsi kemi një komunikim me qytetarët dhe informacione relevante ofruhen. Është arrestuar një numër i madh i personave të dyshuar dhe i grupeve të caktuara kriminale të involvuar në këto raste dhe mund t'ju them që në bashkëpunim me qytetarët gradualisht edhe numri i këtyre vjedhjeve do të reduktohet dhe ne jemi këtu për të garantuar sigurinë dhe në bashkëpunim me qytetarët besoj që do t'ja dalim edhe në këtë kontekst. Urojmë edhe ne që ndalme pak nga kam betur që nga nesër, do thot kjo javë ka qenë festive, po qëfar ka bërë policia e Kosovës, si dhe janë përgatitje për të na ofruar siguri sa më të madhe në ndrimin e motmoteve, ku e dim që fishek zjarët janë prezente, disa duke kremtuar për dorin edhe armë zjarë, cilë është rolë policisë? Po referuar festave të fund vitit, policia e Kosovës, një nga objektivat e saj, po ashtu ka edhe garantimin e një sigurie të përgjithshme si dhe mundësimin që qytetarët tanë që të festojnë të qetë dhe në mënyrë dinjitoze, duke përfshirë këtu edhe reduktimin e incidenteve që mund të vinë si pasoj e festimeve në mënyrë jo të regull, pra duke përdorur fishek zjarë apo mjetët të ndryshme klase, apo në rastet caktuara kur ka dhe përdorim të armëve në mënyrë të kundërleqme. Në kodër të saj, në kemi mënduar dhe kemi përpiluar një plan operacional i cili parashen dërmarjen e masave operacionale në mënyrë që të kemi një kontrol gjatë gjithë festimi, dhe më thonë, qoftë të festave të fund vitit që pokalujmë në përto, edhe kryesisht gjatë ndrimit të motmoteve, ku do të kemi një festim në gjithë vendin, dhe mund t'ju them që policia e Kosovës ka rritur kapacitetet e saj me personel të shtuar në mënyrë që të garantojmë një siguri të përgjithshme. Po, të ndalim edhe pak këtu, a i këni shtuar edhe patrullimet në rrugët magistrale apo regionale, nësë mund të themi se lëvizje do t'jenë të mdha, a do të kemi kontrolat të thella, duke parë nëse mund të kenë armë me vete të ftofta apo të zjarët apo të tjera. Në kadrë të këti plani operacional, ne kemi para parë edhe rritjen e njësiteve tona, respektivisht kapacitetetve tona me personel shtesë në për të gjitha rrugët e vendit, duke përfshirë edhe rrugët rajonale dhe magistrale në mënyrë që të kemi një kontrol apo menaxhim sa më të mirë të trafikut. Ju dini që gjatë festimeve do të kemi edhe përdorim të pijeve alkoholike apo do të kemi një lodhje më të madhe edhe të qytetarëve cilët ngasin veturat edhe festojnë gjatë edhe në orët e mbrëmjes. Prandaj këtu kësha shfrytëzu rastin të këtë gjithë pjesëmarrësit në komunikacionin rrugor që mos të vozitin në ndikimin e alkoholit apo në ndikimin e lodhjes, për arsye se këtu po qojnë deri tek aksidentet të trafikut, të cilat shpesh edhe po janë fatale. Dhe mendoj që ne në këtë kontekst jemi duke punuar në vazhdimësi për të garantuar edhe një siguri më të madhe në trafik. Po, urojmë të jetë ashtu, jemi në fund të bisedës, cilë është urimi juaj për qytetarët e Kosovës, apo dhe premtimi pse jo?
shfrytëzoj rastin që të gjithë qytetarëve të Republikës së Kosovës t'ju uroj vitin e ri dhe njëkohësisht apeloj tek të gjithë që të bashkëpunojnë me policinë e Kosovës në mënyrë që të kemi një siguri më të madhe dhe kështu të jemi të gjithë të gatshëm të festojmë me dinjitet dhe edhe një herë gëzuar vitin e ri. Gëzuar edhe juve, faleminderit shumë që e bashkëpunuat për një vit rradha zemrën e. Faleminderit edhe juve për ftesën. Gjithatë mira dhe shumë shëndet zotëri Hoxhaj. Të bashkë.